Turqia paralajmëroi Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara se rrëzimi i një avioni ushtarak turk nga Siria përbën një kërcënim serioz për sigurinë rajonale. Zëvendës kryeministri turk Bulent Arinç theksoi se veprimet e Sirisë nuk do të kalojnë pa u ndëshkuar, por bëri të qartë se nuk do të kërkojnë ndërhyrje ushtarake. Ne nuk besojmë se provokimi i turmave është gjëja e duhur. Ajo çka do të bëjmë duhet bërë brenda një kornize ligjore. Komentet erdhën në prag të një takimi emergjent të aleatëve të NATO-s, ku do diskutohet incidenti i së premtes. Pavarësisht njoftimit të Ankaras se avioni F4 orëzuar në hapësirën ndërkombëtare, Damasku këmbgul se ajo u qellua brenda hapësirës së tij ajrore. Në një letër drejtuar Këshillit të Sigurimit, Turqia dënoi aktin që e cilësoi armiqësor kundër sigurisë kombëtare dhe kërcënim për paqen. Turqia, një antar e NATO-s, paralajmëroi se do të kërkojë që NATO ta konsiderojë incidentin si sulm ndaj gjithë aleancës ushtarake. I dërguari i Turqisë në NATO do të informojë ambasadorët me detajet gjatë takimit, por nuk pritet që të vendoset diçka specifike. Kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan do të mbajë një fjalim në parlament lidhur me këtë çështje. Tensionet me Sirisë dhe Turqisë u rritën pas akuzave të Turqisë për rrëzimin e avionit, por më parë kryeministri Erdogan kishte dënuar veprimet e presidentit sirian Bashar al-Assad, të cilin e akuzoi për shtypjen me dhunë të protestave të opozitës.